Zhvillimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Golf Alfa Baza, Alfa Baza për Golf Alfa Charlie 3. Alfa Baza, Golf Alfa Charlie 3, shpi më informon se jemi në drejtim fshatit Sërbis për rastin që da kini dërmi. Një mesazh Nalu! Nalu! Nalu, poliția! Nalu! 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 Oște me kushite! Ku? Ka shkoj? Ha? Dur, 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 mrapa, mrapa, mrapa! Se, kontrolloj. Aki diçka? Kur gjoj, Sam, na vesh kena marrë? Shka kiri jo? Ash, ju t'i pish ma e... I shkon t'i përë? Rri mirë, rri mirë! Qër duhet nalë? Po, po, kur gjoj s'kam mirë. Qër duhet nalë? Shmoj kur gjoj. Asë një fjoj. Kaj kiri jo? Se një si shpejt. Prangose. Qër që ty dhe i ka i nalë, ashmi marrë. Ku va përri? Dashra, prangose. Ce tu dur mrapa? Mrapa, mrapa! Ha? Taksirat. Jo, taksirat, am pëse. Për buk guje. Qërë për buk guje? A për buk guje, zëmër, për buk guje më shku me përnume. E jo, me vjallë. Sa më dojt babi të tri jafë e buje? Qëto kemi, qëto kemi dojt një marat? Ka marat të mëna, ban? Qëto, po. Prit veç pa. Rrështu! Rrështu! Golf Alfa Baza, Alfa Baza për Charlie 3. Alfa Baza, për t'informojmë se këtu në fshatin Sërbis të ishë fabrika e këpucave, kemi hasën në dy personat të dyshuar që kanë tentu të vjadhin disa heka këtu këtu. I kemi arrestu personat, i kemi në automjet në kontrol ose gjithka. Një mesazh oficial. Alfa Baza për Charlie 3. Përlim, përlim, vazhdojt për Charlie 3. Alfa Baza, mas i përfundum punë tu zbashku me këta personat e dyshuar, jemi në drejtim stacionit për procedim drastik më të tje. Mesazhe është i gjatë. We'll be right back.
Nga baza kemi marrë një informat se me një ish fabrik të kpucave, të demolune, është duke u bën një vjedhje. Ne, patrolla jonë, kemi shku në vend gjarës, kemi arritur t'i kapëm dy personat të dyshim të cilat ishin duke kry vepër. Personat e dyshim të kemi sjallë në stacion policor, kemi marrë deklaratat, kemi iniciuar rastin, ndërsa në konsultim me prokurorin për rastin, personat e dyshim të jenë liru me procedur të rregullt. Rasti shkon në hetime.